Me si gjithmonë në pjesë të parë kemi dëgjuar preferencat muzikore si dhe blokun e parë të marketingut, ndërsa tashmë ndodhem i pozicionuar në këndin e promocionit, ku si gjithmonë edhe sot përshëndesim miqtan ata që na qëndrojnë besnik në çdo epizod të emisionit Pastel, e kjo është farmacia Zegin, e cila sjell produktet Gero Vital Must Have, produkte ideale këto për menjanimin e problematikave të ndryshme shëndetësore në lëkurën tuaj. Pra, produkti që kam dorë ka të bëjë me vijat apo rrathët e zeza poshtë syve apo të ndryshe edhe qeskat poshtë syve. Produkti ideal ky për të menjanuar ato pjesë të cilat formohen poshtë syve, pjesë të padëshiruara të cilat formohen poshtë syve dhe normalisht kjo ndodh tek ata persona të cilët ndoshta rrin gjatë kohë në celular, me kokë varur në celular, laptop, kompjuter apo punojnë në orare të zgjatura. Është kjo zgjidhja Gero Vital Must Have, e cila është një zgjidhje ideale për të menjanuar këto problematika. Kjo është sa i përket këndit të promocionit, pra për gjithë ju të cilët jeni të interesuar, të gjitha këto produkte i gjeni në për të gjitha farmacitë Zegin, pra kudo që shikoni dyqan të farmacive Zegin, pa marrë parasysh nëse është në qytet apo në fshat, thjesht futuni brenda dhe kërkoni produktin. Për më tepër detaje do duhet që të lexoni udhëzuesin anësorit kutisë apo edhe të konsultoheni me farmacistin apo farmacisten në për dyqanet për katë se cilat ju do t'i vizitoni. Kjo është sa i përket këndit promocionit, ne do të vazhdojmë me pjesën tjetër programit. Po, të ftuar kam një legend basketbolit të Shkupit, është një personazh i cili ka dhënë gjithçka çfarë ka mundur këtu në Maqedoni sa i përket basketbolit si lojtar, ndërsa tashmë ka prekur skenën ndërkombëtare ku pa dyshim suksesi nuk ka munguar. Me në sonte studio ish basketbolisti, tashmë trajner i basketbolit Muja Thaçi. Përshëndetje Muja, si je? Muja, më thuaj pas sa kohë është përsëri në Shkup se në televizionin 21 nuk e din që se keni qenë azi. Besoj që afër 18 muaj diçka. 18 muaj, thoj se kam qenë fare në çdo. Thoj se 2 vit apo 1 vit e gjysmë sa i bie. 1 vit e gjysmë. 1 vit e gjysmë. Afërsisht. Të mungon në Shkupi? Po, po tjetër, është vendlindje ime. Edhe gjithkujt i mungon vendlindja, pa më parasysh se ku jemi dhe sa mirë jemi, apo me çfarë suksese përballem apo vim, prapë se prapë vendlindja është gjëja më mirë. Tani për gjithë ata që janë konfuzuar, muaja 18 muaj ka qenë në Shkup, ka qenë në Izrael, atje ku edhe është shpallur kampion i shumëfish, do thoja, si trajner i ekipit Elitsur Ramle, pra ekip i basketbolit për femra. Ne këtu do të flasim më në detaj se për çfarë titullsh bëhet fjalë. Këtë vit u fituan dy kupa, po jo? Po, këtë vit kemi fituar super kupën. Për pak tripleta. Fatkeqësisht kemi humbur në kupën e shtetit finale, por i kemi prekur tre finale, prej të cilave dy i kemi fituar. Është besoj që sukses, por kur ta kthesh ka tjetër raund, Ramle është ekipi më i mirë. Edhe në historinë e fundit, dhe më thonë, në 20 vitet e fundit është ekipa e cila dominon në basketbol atje. Muja është përfolur shumë rreziku në Izrael andej këndej, për ty si ka qenë jeta atje? Vështirë apo jo? Për post vështirësive që ke qenë larg familjes? Po, fillimet kanë qenë vështira, por shkak se nuk dieshte se si do të vazhdohet situata atje. Është rënd, normalisht, ku do të shkojë luftë, është lufta nuk është gjë e mirë, pasi që shkaktohen viktima të ndryshme dhe dëmet të ndryshme, por fatmirësisht ku kam qenë unë nuk ka prekur atë shumë lufta dhe mendoj se e kemi kalu, unë personalisht kam kaluar në faza të qeta gjatë gjithë kësaj kohë. Dakord. Atër, ajo çfarë do doja t'ju pyes, një person i cili ka qenë ish basketbolist, pak a shumë në për Shkup njiheni për një karakter të fort dhe ndoshta ko pas kohë edhe impulsiv në disa raste. Më thuaj pak sa është e vështirë që nga një karakter i atill dhe le të themi karakteri fort të jetë pak ndoshta një farforme më i butë me gjinin femërore, cilët ndoshta e duan një fjalor më të zgjedhur për të marrë vesh. Sa i përket pjesës parë, unë jam rritur me atë winner mentality, edhe në këto troje tona kërkohet toughness, kërkohet ashpërsi, agresivitet, që të mbijetosh në këto troje, dhe duke ditë se prej ish Jugoslavis, sa luftre, sa probleme kanë kaluar këtu në për troje tona, jemi rritur apo jemi kalitur në ato probleme dhe jemi bërë, thjesht them, burra me karakter, por
sa i përket fazës tjetër që e the lidhje me femrat është e vërtetë që duhet të jesh më i butë dhe mirë po ato gjërat që i kam unë si karakter, motivimin dhe gjërat ato nuk i kam larguar nga... A është e nevojshme besoj për çdo lloj gjinie? Shumë e vlefshme dhe gjëja më e mirë, po mendoj. Por si që shkon koha duke u plak më shumë, duke u zbutur dhe duke i kuptuar gjërat se ndonjëherë nuk shkojnë me temperamentin tim të shqiptarit, po ndonjëherë duhet edhe të kthyr kokën apo edhe mbyllur vesht. Për ndryshe, sukseset nuk bëhen duke qenë impulsiv tërkohën. Duhet t'jesh shumë të nervozave dhe kokë ftoht për të menduar dhe për të, me inteligjencë për të vepruar, normalisht. Por besoj që kam ndryshuar shumë. Në kohën e fundit kam ndryshuar në aspektin pozitiv, edhe në atë diturisë, po edhe në atë aspektin që e ke cekë. Unë kam qenë shumë impulsiv si lojtar, për shkak se kam të kaluar shumë padrejtësi si lojtar, edhe më kanë bërë që t'jem ndoshta ndonjëherë edhe over impulsiv, a më rrësh. Pra t'jesh më... Ma arrogant, ma agresiv. Ta kërkosh drejtën të dhe ma forësë. Shpirtnisht nuk kam qenë kur ashtu. Gjithë njerëzit që me njojnë, befasohen, se si jam brenda fushës dhe si jam jashtë asaj. Dakord, edhe unë nuk është se kam pasur rastin që t'ju njohë shumë më herët, po nga jo që kam dëgjuar, nga jo që kam parë edhe në fotografi gjera, postime që bënë sot e kësaj dite, që në një farë forme të regojnë shpirtin e njëriut. Po, ato janë pjesa e motivimit. Më thuaj pak çfarë thonë izraelitët për shqiptarët, i njohin si njohin, i din, ose edhe Maqedoninë këtu ku jemi. Po, duhet të dim se shqiptarët si kombë kanë qenë kombi cili gjithmonë kanë ndihmu, pa marë prasysh fejnë kombin apo nacionalitetet e ndryshme gjatë luftave parë dhe dytë botnore. Ata cilët edhe i strehuar, realisht. Po, kanë pasur mendime pozitive, duke ditur se edhe në Shqipëri dhe në Kosovë dhe në Maqedoni, ka shqiptarë cilët i kanë ndihmuar gjatë luftrave, dhe ato janë mirënjohës, për këtë kam disa shokë që familje tyre ka shmëtu dhe ka qenjë edhe një libër është botu kohën e fundit, po nuk kanë do një informata shumë detajuara, për nëjë, po si do të shokë nuk kanë do një mendim negativ. Ajo është më rëndësishme. Edhe normal, nëse njoftohemi njerëz dhe ju atregon historinë cilët ne kemi kaluar, besoj që ata edhe e di që nuk kanë mendime negative. Unë të doja nga regjia në qëfëse i kemi disa fotografi, janë 3-4 fotografi, dhe besoj është kupa e fundit e cila është fituar. Qëfëse i kemi, në ndërkone mund të vazhdojmë bisedën, dërisa të shfaqen këto fotografi. Muja, kur shkove në Izrael, cilit ishën pritshmërit e tua, ose cili ishte synimi i ytë në falë? Unë befasisht kam shku në Izrael si trener. Kam qenë shumë ma erët si lojtar, për edhe një periud shkurt si trener i kategorive treja, jo i kategorive seniore. Po, befasisht pas largimit nga Rao Veci në Kosovë, kam qenë pa ekip, vetëm ka arë një ftesë, ashtu pa e prite, pa e kujtu, dhe me njerë kam thonë, po, do të vi. Edhe ekipin të cilin e kam udheq para Ramles, është Maccabi Haifa, është ekipi cili gjithmonë lufton, ka luftuar për mbijetesë. Por me marion time si trajneri i parë, e kam dërgu ekipin finalet kupës dhe e kam dërgu ekipin top 4, është që ka qenë suksesi historik shkurja në finalet kupës. Trajneri i Haifës. Pas asaj, shumë njerës cilët e kanë pa punën time profesionale, atje ja fillun me mftu disa si asistent, disa si trajner, une kam vendosë shkojt e Ramle, përshka këse e di historiku në Ramles dhe e di që ekipi i Ramles është ekipi më i sukses shumë. Qëfëse mund të stopojmë këtë fotografi, e mendoje vetën të në të këshu në këtë formë, vetëm shkojmë në këtë moment të kemi fotografinë edhe të komentojmë. Ja, mund të stopojmë këtë fotografi edhe të komentojmë. E mendoje vetën të në të këshu? Moja. Po, Valon, unë kam fitu edhe një tepsi kështë, 2017-18, me ekipin e Apoel Bërshevës, të Meshkujt, e kam fitu edhe një kështë. Mirë po... E kam fjallën në momenti që shkove në Izrael, po, ndoshta një kulturë shumë ndryshe, një botë ndryshe, shkronja ndryshe, gjithë shka ndryshe. Po, si fitlojnë lufta, fillovat me mendojnë ndryshe, nuk mendoja fare për kampionatin, përshka këse mendoja për shumë gjera tjera, si të largohem, a do të kem ekip tjetër. Mirë po... Ndështë a jetë, a familja, karjera, gjithë shka? Po, normal. Edhe ekipin që e kemi kryuar ne, këtë vit, që e kemi ndërtu, e kemi pas ndërtu ekipin që shkojmë derin Final Four në Eurocupit.
për shkak se kemi sjellë shumë lojtarë të mira, edhe dim se buxheti i ekipit tonë është shumë i lartë, nuk do të futen tash në shifra. Në shifra. Por ne kemi ndërtuar ekip për të shkuar minimum Final Four Eurocupit dhe pasi kemi filluar sezonin, dihet se kemi shkuar dikon 18-0, 19-0 pa humbje. Dhe çdo lojë miqësore kemi fituar me 30 diferencë. Kam besuar dhe ta thonë në emision më herët që do të vijmë me 3 kupa, por fatkeqësisht finalen e kupës e humbëm. Po, edhe kupën tjetër që fituat e kemi diskutuar online. E prisnin që të ishin kampion. E pritshme. Ajo çfarë më pëlqen të pyes, tani ndoshta dikush thot bën lokalisti, bën patrioti në shumë rast këtu un, po ndjek basketbollistët shqiptare se si lozin ose jo, që ndoshta një ditë t'ju japësh shansin për të për të prekur këto ekipe kaq mëdha. Unë në atë anglisht do të them, unë jam basketball freak, unë përcjellim shumë basketbol. Domthon, pa marrë parasysh se çfarë lige, çfarë vendi, përcjell shumë basketbol, se kam profesion, edhe e du shumë, kam pasion. Fatkeqësisht në Maqedoni nuk ka ndonjë klub shqiptar i femrave. Fatmirësisht kemi klub shqiptar Çajirin 2013 dhe Shkupin, cilët kanë pasur sukses dhe i përshëndes dy klubet, se tash sot dua të ceki se Meti djali im luan lojën kundër Maxharit për të futë në Superligë dhe Shkupi, i dëshiroj sukses. Pra është një mundësi e dytë. Gjithmonë më thotë nuk më përmend në emisionit, po ti je më i famshëm se unë si të të përmendi. I dëshiroj sukses dhe ka pas sukseset që e 2013, besoj dhe shpresoj që njerëzit ju ofrohen për t'i ndihmuar. Atë një sa të themë është mundësi e dytë për shqiptare që t'kenë edhe një ekip tjetër në... Te meshkujt basketbolit është shumë më i famshëm se sa të femrat, tash nuk du të futem në ato pse ashtu, pse kështu, por kemi shumë pak basketbolistë shqiptare që luajnë, ma qëtë një dhe është për të ardhë keqë. Unë nga gjitha to të pak të ndani, ndoshta nuk i kam djekur në detaje këtë basketbol të gjinisë femrore në Maqedoni, por ama e di që është një Dea Hoxha dhe tjerë nuk din, djenim timet pak të nuk di që mund tjenë. Ka qenë në mëzete, por si do të shofë basketbol i Maqedonisë të femët është nivel shumë i ullët, fatkecisht, është shumë i ullët. Tani muja besoj që mund të mja pëshlejet pyës edhe për meshkujt. Si duket nivelli basketbolit për meshkuj në Maqedonin në krasi me kohën që keni qenë ju dhe tani? Tash është basketboli ndryshon. Me kohë ka ndryshu shumë basketboli, por basketboli i kohës time në Maqedonin ka qenë për 5 herë maj mjë se basketboli sotit. Kështu, pa qenë... Mund të kemi një arsye pse? Po kualiteti lojtarëve vendorë ka qenë shumë i lartë. Pse? Se gjenerata jeme, kër e ka përfundu karierën, apo kër ka të vendosë, shkon jashtë, kanë lujtë gjithmonë Eurocup ose Euroleague, jashtë Maqedonisë, bile dhe gjenerata ime ka posa dhe NBA lojtarë. Tash, Maqedonia nuk prodhon lojtarë. Dhe të thotë, edhe Kosovë dhe Maqedonia e ka të njëtin problem, për prodhimi lojtarëve, për të prodhu lojtarë, du të ketë akademi kualitative dhe trajnera kualitative, fatkecisht nuk i kemi. Kushtet? Tani besë janë më të mira se sa në të kaluar në infrastruktura sportive. Po, sa që rrishë për shqiptarë të në kushtet janë shumë më të mira tash. Në kohën time, u kam lujtë basketbol, unë e kam qeni vetëmi shqiptarë për shumë vite në ligën e parë, dhe s'ka pas tjerë. Tash, ke klub shqiptarë, ke njëzën federatë shqiptarë. E dipë se pyet akshu, sepse doja ta di, qëfar ka ngellur pik që mund ta kishe shfridzuar po t'ishe tani, ose po t'kishe këto kushte që janë tani në atë kohë? Po, vetë nga jo fillon që kushtet. Unë kër kam fillu basketbol me lujt, e kam lujt babajnë tim të mi blenë një për atlete 3 muajt, mi blenë për basketbol. Se ne i kemi pas një par për me shku shkollë, për me lujt futbol dhe për gjitha. Tash djalimi ka 50 par. Mund të tiket një koleksion vetëm për ndeshje, vetëm për trening. Gjithë shka dhe salat që i kemi tash ne. Ne s'kemi pas palestra në kohën time, ne jashtë kemi lujtë basketbol. Ta është kushtet në gjdo aspekt janë më të mira. Edhe teknologjia e ka bëtë që basketbolit jetë ma afrët trajnerëve dhe lojtarëve. Pse, ta është nëse ke nevoj për diçka që ti nuk e din, veç futësh në YouTube. Në kohën time s'ka pas YouTube. Të futësh edhe që është cili trajnerë e bën një ushtrim apo një diçka një detalj që ti të mungan. Qëfar me ndonë që mund t'i mungoj basketbolit tonë momentalisht? Po flasë, jo vetëm në Maqedoni, po flasë në Balkan, Kosovë, me qenë se keni qenë edhe një trajner. Tash, Kosovë financiarisht është shumë e fortë. Mirë po, basketbolit Kosovar ka bë hapa në basketbol, ka bë gabim në hapa. Se s'ka prodhu
qysh nga gjenerata ime se ka prodhu asë një lojtar nivelin tim, apo nivelin Dardan Berishës, apo kujdi kush, edhe mëndazemit. Fatkecisht të rrit, mundohen të ikin prej këtyre trojeve, se këtu, ose këtu përbalen me padrejtësi, mos të futem tash në emision për në të gjëra, e atje përbalen me kualitet më të lartë. Pse? Se tash ekipi që do më bo kampion kërkon në rezultat. Aj nuk ka kod për dhe lejtarë. Aj bjen Amerikan 4-5, lejtari vendorë duhet të ullet me mua, të bisedoj, dhe nuk lunë. Nëse se ka kualitetin në duhet po. Êshtë, për atë, shtetet për rreth neve prodhojnë shumë lojtarë, se ato kanë durim, japin shansë trajnerëve të ri dhe japin lojtarëve të ri për të ngritur, për të bërë lojtarë. Ne se kemi atë kohë, ne dojmë bëmi kampioni Kosovë dhe edhe knaqemi me atë. Mu jam thuaj pak si e shikon veten tënde për në të ardhmen. Po tash, ardhja këtu është pushim, pauz, ose ndoshta mund të ketë edhe planet tjetër. Po shkak se tash është momenti kritik për ekipin tim. Tash bëhet ndërtimi i ekipit, do të thotë tash jemi pothuajse çdo sekond në celular, kontaktojmë me gjithë trajnerët e vomën NBA, për shkak se e ceka, s'du të futem shifra, se ne jemi shumë largë me shumicën e ligave femrore që kanë ekipe. Ne ofrojmë suma që kur i përmendin Macedoninë, mendojnë se jam duke bëhaj gare. Po kur ja u tregoj celularin se e kam thirë një trajner në vomën NBA, apo një agent i cili ka lojtare shumë të mira, edhe ja u tregoj qëfar cifra ju ofrojmë çuditën njerëzit. Se edhe është problemi se tash për shkakun e situatës, lojtarët e vomën NBA po na refuzojnë me ardhë, për shkak se friga. Pra situata që është në Izrael. Po situata dhe doket shumë më keq prej televizionit e sa kur je në të vërtet, kur je prezent në fizikisht. E di, tani që më thej që je për një periudhë shkurtër dhe ora që të shikojmë duket si ato bizulikët e atyre turistëve që i ka në për hotele. Po, e ko marë, ultra all inclusive. Muja, shumicat njojnë, sidomos në Shkup, po për gjithë ata që nuk njojnë, unë kam përgatitur një pyetësor të përgjithshëm që i kam për personazhet ndryshëm që i kam këtu, që është jashtë a basketbolit. Në rregull. Atëherë, si ju thrasin shkurtimisht? Gjithë e dinë që unë e kam emrin Muhammed, po gjithë më thrasin Muja. Muja. Çfarë shenje jeni në horoskop? Dem. Dem. Po, i beson në horoskop? Nuk e beson as vakë. Dakor. A jeni person i hershëm? Një trajner, tani sportistët e dim që gjithë janë të hershëm, po trajnerët si janë? Trajnerët janë më të hershëm. Ako më të hershëm? Po, se ne kemi më shumë siklet. Qëfar loj i artit ju pëlqen? Qëfar loj i artit? Unë nuk kam kotë mirë për shumë artë. Po që të pëlqen dhe qka, po edhe pse s'ke kotë mirë? Po, me të vërtet nuk kam do një preferencë që do të cekja. Dakord. Atër, cili është një talent? Kam që vizatimet me bukra, por nuk kam kome shkumi po muzeet e ndryshme në për vendet që i kam vizitu. Dakor. Qëfar është një talenti juaj pa shfaqur në publik? Unë, në publik, këtë talentit i kam të shfaqur. E para, di mirë me kënu, po jam pak më shumë mare. E dytë është se unë kam qenë... Qëfar këngë shkëndon me qenë se e përmende? Urdo? Qëfar këngë shkëndon me qenë se e përmende? U, këngë të vjetër e qytetare. Pëlqenë? Po, edhe këngë patriotike kam, shumë qef. Po, keze për atë puna, po? E kam pas vlaun këngëtar, kështë që jam rritë pak me muzikanta. Dakord, më thuaj pak, a ju pëlqenë të përdor një rjetë sociale dhe... Po, shumë. A do kishtë mundur për to? Po, tash është momenti i atyre. Rjetët sociale, kontaktet e ndryshme me lojtarë të cilat nuk mund është t'i kontaktuesh asë kund, nuk mund të agjesh agentin është ma e lehta t'i shkrush në Instagram. Hej, I want t'u një majtim. Vërtet. Është tem aktuale dhe më pyës t'u ajse gjdo personash dveçan që e kam këtu në studio, bulizmin e për shumë loj panele, diskutimi, emisione, kështu. Ju vetë keni qenë do njeri bulizuar me ri ose fëmi ose kështu? Unë personalisht jo, se unë kam qenë e ceke dhe më rëtë person të... Ka qenë vështirë për të bulizuar një? Kam qenë, jam fëmiju më i vogël, i mbrojtu në gjitha antë, edhe babaja jem më ka lasdru, edhe në shkollë kam qenë problematikë, kështë që... Qëfar do të thotë për familjen një fëmi i tyre i lasdruar, i cili nuk është një vite gjysëm në shpi? Shumë, unë jam i lidhur me familjen time dhe e kam cekë dhe atëherë emisionën e parëm, kam ngu shumë vajza ime Lina, e disi është t'jesh larkë, mirë po, kure i logaritit gjithë shka kam barë
për familjen time që të jenë më të sigurt dhe më të fundi ja vlen besoj. Po, besoj që ja vlen, por shpresoj që do të paguhet ndonjëherë më vonë. Çfarë, meqense përmendë vajzën, çfarë i premton tani për këtë shkuarjen e radhës si do shkosh në Izrael? Shkoj premtoj. Po jam kthy tash në për maturën e saj. Do të thotë me 16 e ka maturën. Edhe i premtoj që ka me marrë në Izrael. Ka me marrë në Izrael. Po. Dakor. Është më lehtë të bësh famë apo sukses? Ma letë është të bësh famë për momentit se sukses. Cila është arritja me madhe një jetë si pas jush? Arritja me madhe është që asë njerë nuk i kam ikur asaj që jam. Dhe të thotë, e kam cekë dhe në emisionin e më hershëm, unë gjithmonë jam krenuar që jam shqiptar, kudo që kam qenë, dhe gjithmonë jam krenuar që jam musliman. Dhe është një arritje cilën shumë njerëz nuk e kanë vlerësuar, ajo është vlera më e mirë. Si kur e ka një diçka për brenda që e fshehin, diçka. Po, sa zërisht në troje tona, po unë besoj që është vlera më e madhe që e posëdoj. Ndim ca edhe nga ata që paraqiten si italian jashtë, po kjo është një temë tjetër. Nuk është momenti tash. Nuk është momenti. Për çfarë jeni përfolur më shumë ti në internet? Në internet jam përfol bashkë për atë që e ke cek, që jam person impulsiv, arrogant, me ndje madh, por nuk është asnjëra e vërtetë. Shumë raste me njerëz të cilët kanë pas mosmarrveshje të vogla, ku janë ulur me mua, kanë thonë, a ti nuk je muja, nuk e besoj. Edhe ka qenë befasi se si unë jam shumë komunikativ dhe kam qef me njerëzit të bëj shaka dhe të busqeshi dhe të ndajmë informacionit dhe të knaqemi. Kjo është diçka që njerëzit... I kam dhe tre pyetje për fund, duhet shpejt të gjesemi kështu. Cila është një veçori nga vetja juaj që ju bën ndjeni pasigurt në publik ose në përballë njerëzve? Fillim kam pas shumë tremb të flas para shumë njerëzve. Tani se kam qenë se kema. Shumë një pak një kohë shkurt të involvuar në politikë, kam pas shumë problem. Një kampion trajner i ligës parë, le të themi apo superiore të femrave të basketbollit për femra në Izrael, a ka 100 euro borsh për të thënë moderatorit, që ose i kërkon? Po, është problemë, që tash, tani, në këtë veç kuletër. Veç kuletër. I ke këtu? Po, i kam. Tani që tash më jeni trainer, ish basketbolist, vazhdoni të merreni me sport, apo jo? Jo, nuk kam ko. Vëllë. Ajo është një pozitive se gjithmonë shkoj para kohës në palestër, kur e kam stërvitjen, dhe ndoshta një 30 apo 40 minuta bëj fitness, apo vetëm 30-40 minuta, që sa më bëjmë bajt atë shape, më pëtën, s'kam ko, beson. Ishte shumë nëjtësi që të kisha në studio muja, falimderit shumë, edhe uroj që të takohemi sa më shpejt në rast të tjera. Falimderit shumë. Atëherë shkojmë një hapësirë shkurtër publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak, sepse do të kemi në studio një dermatolog nga Aci Badem Sistina, kështu që vazhdoni që ndroni me ne.